Wow! Po, Marlin, po e shoh atë, është kaq bukur. Pra, Koral, kur thoje se do e pami nga oqeani, nuk mendoj se do të merri gjithë oqeanin, apo jo, ha? Sa mirë. Një peshk mund të marri frymë këtu poshtë. Po burri yt, është qefli apo punëtor? Burri im është punëtor. Po nuk është e lehtë që sepse plot peshq klon të tjerë kanë sy tek ky vend. Mirë që e di se i kishin, gjithsecili prej tyre. Ke bërë shumë mirë. Dhe lagja është shumë më e bukur. Pra, ti e pëlqen këtë, apo jo? Jo, e dua, vërtet e pëlqej. Marlin, e di që ky vend përshtatet dhe ka një pamje të mrekullueshme, por kushton dhe një familje ardhshme ka nevojë për hapësirë. Koral, shpirt, janë fëmijë ata për cilët po flasin, meritojnë më të mirë. Shiko. Dëgjohen, nxjerrin kokat e vogla dhe ngrihen lart. Shkojmë në dhomët e gjumit. Kujdes se do i zgjosh fëmijët. Mirë. Oh, shiko. Po ndërrojnë. Na duhet I vëmë emrat. Do t'u vësh emrat atyre tani? Mirë, do t'ja vëm. Kësaj gjysmës Marlini I riu, dhe kësaj gjysmës tjetër Koral e reja. Ja mbaruam. Më pëlqen Nemo. Nemo? Më pëlqen njëri Nemo, por më shumë do doja të jenë Marlin I riu. Vetëm mendo se dhe pak ditë dhe do të bëjmë prindër. Po nëse ata nuk më duan? Marlin. O, vërtet? Janë mbi 400 vezë, besoj se njëri nga ata do të doj ty. Çfarë? Të kujtohet si u takuam? E po, s'dua ta kujtoj. E po, unë e kujtoj. Më falni. Mund të shihni pak nëse kam një gjë mbi buzë? Pse nuk e provosh të shikosh më mirë, ha? Ja ku është? Kingu është këtu, he! Po ku ikën ata? Koral, futu në shtëpi, Koral. Jo, Koral, mos! Do t'jenë mirë, vetëm futu brenda. Tani me njerë. Jo!